Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15:00 në RTK. Sipas Instituti Ministrisë së Shëndetësisë dhe sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, gjatë 24 orëve të fundit nga 9415 testime, 685 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19. Ndërka gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 30 raste të vdekjes. Njëkosisht në 24 orët e fundit janë dhënë 20.646 doza të vaksinës kundër COVID-19. Në total, numri i rasteve aktive është 19.923 raste aktive. E mësimi paraparë që të nisë më 13 shtator është shtyrë deri më 25 shtator. Ky vendim erdhi pas një takimi që ka pasur sot Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia me përfaqësuesit të Asociacionit të Komunave të Kosovës. E për më shumë detaje rreth takimit të sotëm, do të lidhemi tani drejt për drejt me drejtorin ekzekutiv të Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi. Përshëndetje, zoti Ibrahimi. Përshëndetje për ju dhe teleshikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Ashtu siç edhe cekëm në fillim, sot keni marrë pjesë në takimin me Ministrin e Shëndetësisë zotin Arben Vitia. Pse u vendos për shtyrjen e mësimit në institucionet parauniversitare? Po, në takimin koordinues që e kemi me nivelin qendror, si Asociacioni Komunat Kosovës bashkë me kryetarët e komunave dhe me drejtorët komunal të shëndetësisë, u diskutua asaj përket situatës aktuale me pandeminë COVID-19. Është mirë që edhe sot numri të infektuarve ka dalë tillë, do të thonë në përqindje ka po shihet se ka një trend të rënjes, mirë po shqetësuese edhe gjatë takimit të ishte që trendi i numrit të vdekurve është i lartë. Për këtë arsye, edhe në bazë të analizave që kanë dalë nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, edhe ekspertëve në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë, u debatua dhe u mendua që më mirë është që gjitha masat aktuale të vazhdojnë edhe për dy javë, mirë po gjithashtu edhe procesi mësimor për shkak të rrezikshmërisë së përhapjes së COVID-19, përkatësisht variantit Delta, që aktivitetet mësimore për të gjitha institucionet para universitare të pezullohen deri me 26 shtator. Ky është njëri ndër konkludimet dhe besojnë që do të shëndrohet në vendim, gjithashtu edhe tubimet apo takimet zyrtare dhe apo trajnimet, deri më tani kanë qenë deri në 30 persona, tash nuk do të mund të lejohen më shumë se 20 persona në hapësira të mbyllura. Kërkesat e komunave, përkatësisht Asociacionit Komunat Kosovës, sa i përket lehtësimit të masave për persona të cilët janë të vaksinuar, do të rishqyrtohen në ditët në vijim dhe shpresojmë që do të ketë masa lehtësuese për persona të cilët janë vaksinuar dhe do të kanë çështje më të lehtë në institucione publike, ato private, po edhe në sektorin e gastronomisë. Zoti Ibrahimi, pasi që është marrë një vendim i tillë për mbylljen apo shtyrjen e shkollave dhe për dy javët e ardhshme, a është marrë një vendim i ngjashëm edhe për institucionet parashkollore apo thënqerdhët? Do të thonë vendimi nuk është marrë sot, vendimi i mirë nga qeveria, mirë po doli si konkluze përbashkët, për shkak që situata pandemike është ka një trend pozitiv, mirë po rrezikshmëria është e lartë atë kuptimin që është vlerësuar që me hapjen e shkollave mund të vijë deri te shtimi i numrit të infektuarve, kishte konkluze përbashkët që do të ishte mirë që të procesi mësimor për institucionet para universitare, për shirat dhe qerdhet, të shtyhet deri me 26 shtator. Gjithashtu, rekomandimi ishte që nëse një fëmijë apo prindërit e një fëmijë janë të dy të punësuar, atëherë njëri nga prindërit të marrë leje dhe ai normal me automatizëm do të lirohet në mënyrë që të përkujdeset për fëmijën e vet. Zoti Ibrahimi, a është diskutuar apo është biseduar për ndonjë mënyrë të mundësisë të zhvillimit të mësimit online, pasi që e dim që fëmijët tani që një kohë të gjatë kanë humbur mësimin? Po, kjo është edhe brenga kryesore, po thuajse, e shprehur edhe nga ana e komunave, gjithashtu brenga, domethënë edhe që e pranoi edhe ministri, që përveç shëndetit publik edhe arsimi është duke psuar shumë. Mirë po, për shkak të mundësisë rrezikshmërisë, cilën me hapjen e shkollave mund të pritet, ashtu e kanë vlerësuar edhe institucionet përkatëse me mbas të ekspertizës së vetë,
është konstatuar që ky proces duhet të pezullohet. Do të thonë procesi si mor deri në 26 shtator do të pezullohet. Kjo është do të thonë ajo që ka rekomanduar institucionet përkatëse me ekspertizën e tyre, po kjo është diskutuar edhe gjatë ditës së sotme. Në rast se vazhdo një trendin gjajshëm i rasteve me COVID dhe pas dy javëve të ardhshme dhe në rast se duhet që të vazhdo të ndalët të shkohet në shkolla, a është biseduar për ndonjë plan të vazhdimit të mësimit online apo ndonjë mënyrë tjetër? Gjithçka do të vlerësohet në javët në vijim. Do të thonë se neve kemi takimet përbashkëta në baza dy javore, sepse efekti COVID-19 zakonisht rishqyrtohet në baza dy javore. Dhe nëse trendi është pozitiv, i rënje së të infektuarve, ashtu si që është tani, por shpresojmë që një trend negativ do tjetë edhe ka aspekti numrit të vdekurve, atëherë do t'i rishqyrtojmë së bashku këto masa dhe pasaj do të dalëm e vlerësimet reja. Ajo që vardim është që aktivitetet sportive, gjithashtu edhe gastronomia është duke punuar në një farforme në mënyrë të rregullt. A është diskutuar kjo çështje, por deri sa në anën tjetër është vendosur vetëm përshtyrje në mësimet? Shikoni, neve kemi diskutuar brengat cilat kanë dalë nga niveli lokal. Gjithashtu i kemi shqyrtuar edhe brengat e gastronomisë, sepse gastronomët si dhjetë partë të ankesës e kanë komunën, përkatësisht kryetorin e komunës. Për këtë arsye kemi menduar që personat të cilët janë të vaksinuar të kenë qasje në sektorin e gastronomisë, atë kuptimin që të kenë qasje brenda lokaleve të gastronomisë, mirë po kjo ide e kërkuar nga ne kam e të shqyrtohet në ditët në vijim apo në javët në vijim. Zoti Ibrahimi, faleminderit shumë për kohën juaj. Jeshtë e kënaqësi, suksese. Vazhdojmë edicionin me informacione të tjera. Kryeministri Albin Kurti përmes një video mesazhe shprehur se gjendja me COVID-19 ka ndryshuar befasishëm, por që sipas tij në secilën situatë ka vepruar bazuar në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Tutje Kurti tha se vaksinimi dhe zbatimi i masave që ka vendosur qeveria kanë filluar të japin rezultate, teksa përmendi edhe rënjen e rasteve aktive pozitive me COVID-19. Të nderuar qytetarë, sot mund të duket sikur mund të bënim më shumë gjatë muajve qershor dhe korrik, por gjendja atëherë ishte krejt ndryshe. Po të merrnim masa ekstreme të kufizimit kur numrat ishin te të ulët, do të ishte mbi e te reagim. Edhe atëherë, edhe sot, ne kemi vepruar në përputhje me rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës dhe me situatën në teren ku numri rasteve të reja ishte shumë i ullët deri në fillim të muajit gusht e madje gjatë tërë 10 ditëshit të parë. Për shembull, me 8 gusht nuk kishim asnjë të vdekur, me 13 gusht vetëm një të vdekur, kurse me 28 gusht, pra 15 ditë më vonë, 36 të vdekur. Rritja ishte befasishme e paparashikuar. Ekspertët e presnin një val të variantit Delta, por jo aqë heret e asë me rritja që të shpejt. Ne morëm masa dhe po veprojmë në kohë reale. Si qeveri, çdo herë marrim përgjegjësinë siç na takon dhe jemi në krye të detyrës. Këtë po e bëjmë për ditë me përkushtimin më të madh. Sot është dita kur numri dozave të administruara të vaksinës arrin shifrën prej 1 milion. 2/3 e këtyre janë për ata që kanë marrë së paku një dozë, kurse 1/3 për ata me dy doza. Ka mjaftueshëm doza në stoqe dhe vaksinat tona janë të gjithat regjistruara në EMA dhe FDA. Të dashur qytetar, vaksinimi dhe zbatimi masave që ka vendosur qeveria kanë filluar të japin rezultate. Brenda javës së fundit kemi zvoglim të rasteve aktive për 25%. Pozitiviteti rasteve ka rënë me 6.48%, numri pacientëve në spitale ka rënë me 13.4%. Rreziku, vuajtjet, dhimbja mbeten mes nesh, ndërkohë që ne po bëjmë çka është e mundur për të zvogëluar ato. Në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike aktualisht janë në dispozicion rreth 200.000 teste për COVID-19, ndërsa në këtë institucion bëhen deri në 2.000 testime brenda ditës. Gjevat Jakupi nga IKSHP thotë se testimet për COVID-19 po vazhdojnë çdo ditë. Po testimet me rritje ambicion në IKSHPK vazhdojnë në mënyrë të përditshme, se cilën ditë të javës, do më thënë, nga hëna dhe të dilën, merën mostra dhe kryen testime. Dhe
Mesatarisht në XHPK dhe në QRSHP mrena një dite kryen edhe 2000 testime me real time PCR dhe gjitha ato kryen mrena ditës. Dhe më thonë nuk besin mostra për testet në ditën vijuese dhe testime vazhdojnë në njërë të regull, të interesim ka. Natërisht ka qenë para një javës të dy interesimi pak majhtuar, tash ka ra dikon një 10% ose 20%, po prap se prap ka me mira mostra që vim në nëse cëllës ditë për testim dhe ato testohen pa dhe një problem. Teste kemi të mjaftushme, fatë mirësisht ne kemi pas një kontrat nga këtë vit, që dhe ne financojë Ministria Shëndetësisë, dhe për mes asoj kontrati kemi bletë 300.000 real-time PCR teste, dhe kemi mundësi të porosisim edhe 90.000 të tjera, që ka për një teste të mjaftushme edhe për mujtë në vijem. Kryeministri Albin Kurti bashkë me Ministrin e Financave, Kuran Murati, prezentuan zbatimin e masës 3.5 për pagesat e lehonave dhe shtesat për fëmijët nga pakoja e ngjalljes ekonomike. Kurti tha se zbatimit kësaj pakoje synon që gratë të jenë të barabarta në shoqëri dhe në përmjet kësaj mbështetje financiare të rritët pozita e tyre vendimarëse. Kryeministri ka refuzuar të përgjigjet në pyetjet e gazetarëve për tema që kanë të bëjnë me aktualitetin politik në vend. Se premtim zgjedhore qëllim programor i qeverisë, kjo mbështetje për gratë dhe fëmijët është vlerë dhe bot kuptim i kësaj qeverie. Ne jemi zotuar para qytetarëve se do të arrisim mirëqenjen e tyre dhe do të ulim varfrinë. Këto janë dy prej kritereve më të rëndësishme me të cilat do të vlerësohen. Nëpërmjet zbatimit të masës 3.5 të pakos së ringjalljes ekonomike, pra pagesat për lehonat dhe shtesat për fëmijë, po dëshmojmë se në Republikën e Kosovës tani qytetarët dhe nevojat e tyre janë piknisje e politikave të qeverisës. Të njëjtat më pastaj do të shërbejmë për adresimin e sfidave tona sociale, kulturore e demografike. Ne duam të mbështesim gratë sepse synojmë shoqëri të barabartë. Nuk mund të ketë barazi shoqërore kur gjysma e shoqërisë nuk trajtohet ashtu. Mbështetja e punësimit të grave përmes masës 1.3, subvencionimi i kredive për bizneset në pronësi të grave përmes masës 2.1, e tani edhe pagesat për lehona dhe shtesat e fëmijëve përmes masës 3.5 janë disa nga mekanizmat që ne si qeveri kemi ndërtuar për të realizuar këtë ndryshim. Këto masa synojnë forcimin e pozitës financiare të gruas dhe në këtë mënyrë ngritjen e rolit vendimarrës të saj, si në familje, ashtu edhe në shoqëri. Pagesat që do të realizohen në kuadër të pakës së ringjalljes ekonomike, bëhen në llogarinë bankare të gruas dhe me automatizëm përfituesi direkt janë gratë, të cilat pastaj do të diktojnë edhe mënyrën e shpenzimit të këtyre mjeteve. Kryetari i delegacionit për bisedim për çështjen e personave të humbur gjatë luftës në dialogun Kosovë-Serbia Den Hoti vizitoi organizatën e veteranëve të UÇK-s. Hoti tha se UÇK-ja është themeli i palëkundur i Republikës. Ai deklaroi se është i nderuar nga pritja dhe bashk bisedime. Përndryshe, një deklaratë të zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi lidhur me hapjen e arkivave të UÇK-s kur ato nuk ekzistojnë gjallë reagime të shumta. Përfshirë nga organizata e veteranëve të UÇK-s. Kanë vazhduar reagimet ndaj deklaratave të zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi për hapjen e arkivave shtetërore përfshirë edhe ato të UÇK-s. Drejtori i Institutit të Kosovës për Drejtësi Ehat Miftaraj tha se një deklarim i tillë është një thik pas shpine për ata që ndodhen në paraburgim në Hagë dhe për ata ndaj të cilëve mund të ngrihen akt akuza. Ndërkohë shushtaraku Nureddin Ibishi, një njohur me novkën komandant Leka, po e shes si hap të ngutshëm deklaratën e Bislimit për këtë proces. Ibishi thotë se kjo temë është e ndjeshme dhe çdo herë sipas ti, Serbia ka obstruksione të tila. Ushtria Shkrimtore e Kosovës pothuaj se nuk ka pas asnjëherë arkiv të saj, e cila në një mënyre do të mund të ishte e hapur në këtë rast për Serbinë. Dhe kretë në fund, kjo mund të thejme që është një thik pas shpine ndaj të gjithë personave që sot janë në paraburgim në Hagë dhe atyre të cilët mund të akuzohen. Kjo mund të shfrytëzohet si armë nga ana e prokurorisë në gjyqin ndaj tyre, ku në gjithë e dim që Ushtria Shqimtore e Kosovës asnjëherë nuk ka qenë një organizatë e cila ka qenë e organizuar dhe cila ka pasur, si të themi, një
si ngjirë komandus në tërë teritorin e Kosovës dhe përmes kësaj që ka thënë ose ka pranuar zëvendës kryeministri Bislimi, një të vërtet e ka shtrëmbëruar një të vërtet duke përquar mesajin ose se paku në publik, se paku të këpara serbe duke dhe në mesajin se Kosova ka pas arkiv dhe një farmyre ushtria shlimtare e Kosovës ka qeni ushtri e regull të cila ka arkivuar, si të thejme, gjitha to që ka ndodhër gjatë lutës. Kjo më do këtë hapin gutëshëm, i qeverisë do të menduar shumë për këtë, unë s'pëduhe pa ushal të propozoj, mirë po, mendoj që kjo është një qështje shumë ndijeshme, do të me shumë seriozitet edhe qasje, se Serbia çdo herë ka bën obstrukcione, edhe çdo herë shfrytëzon, nuk ja pas gjë, ndërsa shfrytëzon anën tjetër. E përfaqësuesi i shoqatës së familjarëve të personave të pagjetur, Bajram Qerkini, ka thënë se është mëkat i madh nëse qeveria nuk i fton në një takim për t'i informuar se çfarë është diskutuar në Bruksel. Ai tha se do të ishte gabim i madh nëse një gjysmë ore nuk u kushtohet familjarëve për t'u atreguar diskutimin në dialog dhe planin tutje. E qenë gabim i madh dhe mëkat i jashtëzakonisht i madh, mos më na thirr. Më na shpjegu se çka është folë dhe çka e kanë plan ma të tjetë e flonë, ma zhe është prioritete personat pagjetur. Është me kati, jashtë dhe kone mashtë, madhë edhe familjarët do të jenë të zhgënyim në qëse nuk i thrasëm me ju të regu se çka. Nuk është pun e modhe me folë gjësore dhe një orë para familjarëve në një vend të caktum, tash kuptuat se kemë është edhe pandemija shumë, por sidomos shëqatave, apo për falsusve tyne. Në Bruxelles të bëhet një biset e dialogit, po edhe për personat për gjetën, por dhe shko një grup ekspertve. Dullë se nuk kanë shku ekspertve, po ka shku zavendës kriministit, edhe ka shku Adin Hoti, i cili është emnu në kërësin e dialogit me Serbin për personat pagjetën. Të gjitha ato tjerat i përfundoj kriministin me një fjali tina të cilët është dalë, ka thonë, na do të bisedojmë, por do të bisedojmë me Brukselin e jo me Beogradin, dhe është një çështje që nuk pretë mo. Ecim tutje me informacionet të ditës, pavarësisht pajtimit të partive politike që të ketë shkurtim të ditëve të fushatës zgjedhore për shkak të rasteve me COVID-19, një kërkesë e tillë nuk është bërë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kryetari i këtij institucioni, Kreshnik Radoniqi, deklaroi se nëse partitë do t'i drejtojnë KQZ-s me kërkesë për shkurtim të fushatës zgjedhore, atëherë do të marrin një vendim. Sa i përket fushatës para zgjedhore, ne në KQZ ende nuk kemi marrë ndonjë kërkesë nga partitë politike për shtyrje apo nga kushdo tjetër. Në momentin që do të pranojmë ndonjë kërkesë, do ta shqyrtojmë dhe do të marrim një vendim. Por çështja e afatit të fushatës paraelektorale është çështje e ligjit, ligji e përcakton, por duke pas parasysh rrethanat, ne do ta shqyrtojmë dhe do të marrim një vendim. E Bashkimi Evropian ka marrë vendim që të vendosë misioni vëzhgues të zgjedhjeve lokale të 17 tetorit në Kosovë. Tashmë në Prishtinë ka arritur ekipi kryesor i përgërm nga 10 ekspertë zgjedhor, ndërkaq që në mes të shtatorit misioni do t'i bashkon edhe 22 vëzhgues afatgjatë. Bashkimi Evropian do të dërgojë misionin vëzhgues për zgjedhjet lokale të tetorit në Kosovë. Shefi këti misioni do jetë eurodeputeti Lukas Mëndëll, ndërsa antarët e misionit tashmë ka nisur që të vendosen në vend. Vendimin mbi dërgimin e misionit vëzhgues e ka konfirmuar shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell, i cili në përmjet të një komunikate për shtyp ka porositur se Bashkimi Evropian mbetet i përkushtuar për të mbështetur Kosovën në rrugtimin e saj evropian dhe në forcimin e qeverisjes demokratike. Besoj se prania e këti misioni do të kontriboj për një proces zgjedhor gjithëpërfshirës, të besueshëm dhe transparent, sikur se do të ndihmoj edhe reformat e nevojshme zgjedhore për në të ardhmen, ka porositur Borrell, duke shprehur se pret bashkëpunim me autoritetet e Kosovës për të forcuar procesin zgjedhor në përputhje me gjetjet dhe rekomandimet e misioneve evropiane. Deputeti Parlamentit Evropian, Lukas Mandl, ka deklaruar se është i nderuar për besimin që i është dhënë me rastin e emrimit si shef i misionit vëzhgues për zgjedhjet e Kosovës. Jam i bindur se misioni do të sjellë një vlerë të shtuar në procesin zgjedhor. I gëzohem takimeve dhe angazhimit me autoritetet në teren
partitë politike, kandidatët, shoqërinë civile dhe pjesëmarrësit tjerë në procesin zgjedhor, ka deklaruar Lukas Mandl. Sipas njoftimit të lëshuar nga Selia e Bashkimit Evropian, 10 ekspertë zgjedhor tashmë janë vendosur në Prishtinë, ndërsa deri në mesin e shtatorit do të arrijnë edhe 22 vëzhgues afatgjatë. Ndërkohë pritet që misioni të përforcohet me vëzhgues afatshkurtër gjatë ditës së zgjedhjeve, përfshirë edhe ato që do të mbahen në raundin e dytë. Në anën tjetër, Instituti Demokraci por Zhvillim ka organizuar ceremoninë në shkrimit të deklaratës së mirësjelljes së partive politike, shoqërisë civile, medjave në rrjetet sociale gjatë zgjedhjeve lokale. Sipas këtij instituti, kjo deklaratë synon të krijojë një kod të mirësjelljes në rrjetet sociale. Rezarta Krasniqi, drejtoreshe e Institutit Demokraci por Zhvillim, tha se e gjithë fushata zgjedhore do të përcillet nga 10 monitorues, duke përcjellë edhe profilet e subjekteve politike. Duke u bazuar se fushata viteve të fundit po zhvillohet kryesisht në rrjetet sociale, duke përdorur benefitet e grupimeve të ndryshme, shpërndarjes së më të lehtë të informatave, e që ndonjëherë nuk janë edhe gjithmonë të sakta, duke shpërndarë edhe informata që mund të dëmtojnë të tjerët, por edhe të kenë tendencë për gjuhë të urrejtjes. Duke u nisur nga kjo, në shkrimin e kësaj deklarate nga aktorët kanë treguar gatishmëri për bashkëpunim, që të kemi një fushatë të drejtë zgjedhore. Gjatë gjithë fushatës zgjedhore do të përcjellet kjo punë nga 10 monitorues, të cilët do të monitorojnë punën e faqeve zyrtare të subjekteve politike, duke përcjellur zotimet të cilat i nënshkruajnë sot subjektet politike, përfaqësuesit e mediave, si dhe përfaqësuesit e organizatave joqeveritare, dhe të kenë respektimin e kësaj. Derisa prokuroria dhe policia po vazhdojnë hetimet, sot bëhet varrimi i dy personave të vrarë në Pej. Kandidati i Partisë Demokratike për kryetar të Pejës, Astrid Ademaj, i cili u vran mbrëmje në Sëmërkurës, u varro sot në fshatin Katundiri në Pej. Përveç Astrid Ademajt, të mërkurën në Pej mbeti vdekur edhe ish bashkëpartiaku i tij Blerand Kadriaj, varrimi të cilët do të bëhet po sot. Lidhur me këtë ngjarje është arrestuar vëllai i ndjerit Astrid Ademaj. Në Tetovë sot është marshuar për nder të viktimave nga zjarri në spitalin modular. Kujtojmë se nga zjarri në spitalin ku po trajtoshin pacientët e infektuar me COVID-19, vdiqën 14 persona dhe 12 të tjerë mbetën të lënduar. Ndërkohë në Tetovë janë shpallur 3 ditë zije në nderim të viktimave. Do që të lajmet në RTK FM, nderojmë për momentin, miru pafshim.